Gjithë, mirë se vini në kanalin ton. Unë jam Stacy. Unë jam Eleni bashkë me Stacy dhe Zilfos. Shëtë të kanal, jemi kemi pura një super super vlog. Këtu është edhe Beatrice. Si e ke emrin ti? Bea, si e ke emrin? Beatri? Beatrice. Se po loz me lodrat e vete i ka futur këto të gjepi. Shikoni, qa është kje pa? Puzzle. Është pak me turpë. Komunque, është ora, sa është ora? është ora e 12:20 minuta. Ne të dalim në mami. Bia. Beatrice, onë Eleni edhe mami. Babi është në punë. Tani jemi të bërë gati me dalë. Unë kam bo bishtin. Bishtin. Edhe onë të bëj. Se po kështu? Edhe do veshemi, do vejmë trenë që si e ka vetë Beatrice, do e vej edhe mami, do vejmë shumë po foto. Kja është Barbie. Yes. Edhe both, tani do zjedhim i robat bashkë. Atëherë, unë do vesh këtë rikën këto, e mamit. Unë do të... Edhe ti vesh një tur të ndryshkurtra, veshim trenë që, edhe në rapa, zisha do veshim si pantulona. Tani do qikojmë. Ok, zume ndoshtë se do dalë që me edhe Tezeanën. Komunque, no, nuk do dalim me Tezeanën. Tezeana nuk do vi me ne. Tani, do qikoj një manjur se në maj krej këta gjyra ndorë, sepse ne po zbresim, do ju tregoj me outfit më rapa. Se gjyra kam me dorë. Ta janë tu zbritë, Beatrice është tu shajtë, gati. Me dhe mdere. Edhe zbresim. Gua se gjyra kam ndorë kam qëratë. Aparatin, telefonin karikuse dhe telefonin e mamit. Unë kërë jemi veshur të trija, e katra me trenqe dhe Beatrice. Edhe prit një bëtë dalë poshtë. Poshtë të nga dora. Bea! Grazie! Më hape të derën? Ma të kjavi. E, po, me kjavi, të gjatë me më hape. Hajde, zbret poshtë. Arritëm dhe sa parku makinën, gjetëm parkingë, shumë kalaj, ishte, nuk kemi bërë vishtërësi me gjetë parkingun. Mami është atë, u kemi veshë tani dhe ju të regojmë outfitin tonë atëre. Kemi veshë këtë trenç këto, një trik bardhë, edhe gjinësatë me kuinë. Edhe qantën. Edhe kemi bërë bishtin, unë kam vejtë syset për djelin. Unë syset për vitën. Edhe mami u ka veshë pritë stikim, sepse ne u kemi ndaluar pak. Do të uremi me mërë. Bë, unë vese një trikë ndryshkur të rabardë basic. Është Nike, ja ka mërë mami tonë. Po shumë shumë e bukur, edhe unë gjinësët me kuinë qantën kjarës. Tani, do shkojmë të mami, ja të regojë edhe atë mami, për i t'kallojnë këti. Tja kallojnë ndoshta, nuk e ti. Kajtë pisë. Po është mami, është të duket si një detektiv. A duket? Po duket. është të je. Prit të marim. Të regojë outfitin të atë. Shikoni, këtu e ka mërë të këtëzara, që e ke paguitë? 79. Tja themi këtë gjerë, se për shumë shumë i bukur. Ka vejtë edhe mami një trik të bardë, kapelen, gjinësa si tonat vetë se janë blu, edhe All Star. Edhe këtu është Beatrice që po flenë gjumë, gati. Corri! Vai via, corri! Vrapò, vrapò!
për dreken. Po bëm një xhiro, kemi bër disa foto se ju keni shikuar në Instagram. Po nuk na bëni follow në Instagram, shkoni me na bër follow, keni linkun poshtë info boxi. Shikoni sa bukur këta muralis. Ah, e ashtu thon se jete atje. Ah. E. Jo, bia. Çe jamo? Beatrice Lenicis. Ah, she, she. Të trija bashk. Si. Prendi mini, prendi mini, ok? Atere guys, ne arritëm në shtëpi. Edhe sigurisht nuk na mungoshin. Që, si me thonë, nuk u kina ngut me të shpenzuve krejta të Aleksët në Modena. Edhe ne kemi marrë pizza. Kemi përrositur pizza për sëri, pizza. Ndrek pizza, darker pizza. Ciao Leni. Ciao Leni. Kush është këtona? Ciao, e më dollo. Është tu vesh babu Natale në gjasma, shtu ju thonë. Komunque, ata pantulona që ju kemi të reguar ata të beshë nga Stradivarius si kemi blejtë, mrapa do ja të reguar për sëri. Tanto, s'ka nevoj mi a të regu në veshte, sepse tanto keni shikuar për para. Pan. Edhe kemi blejtë vetëm ata, kurse robat e Beatrices. Po, të një është shumë përshëndru me këto të pizza. Do t'hajme, ja? Do t'hajme? Yes! My name is Chiki! Chiki, Chiki, Chiki! My name is Cha-Cha! Clap! Clap, clap! Cha-Cha-Cha! Chiki, Chiki, Cha-Cha! Basta, Bob, fine! E, guys, ju do t'ini se sëtë, kur shem të hunger, kur shem të hunger në dreken, ishim aty të hërë pizë, që akoma nuk ishim filluar. Sa ishte i të ardhë mami me pizza të ndorë. Erdhë kje gruja... Pizza, pizza. Erdhë kje gruja pak e madhe me vitet. Erdhë të ne në pytë lekëtë. Atyre ne i ke dhën lekë. Lekëtë, no. Sepse mami nuk ishte lekë thyme. Kishte vetëm 50. Në këdesh pizë. E të ere mami, no, aje dhe shlek. Ty pyta, do i co pizë. Jo, kam uri, sa. Ta që të pizë po, sa. Ok. I pyti pizë edhe i dha i co pizë. Të shlek që shti dha. Pra, mrapa, gjenaf, shkoj, hiku të në hori, hori, shpetë, shpetë. Edhe asë gjatë, desha me jaton këtë gjatë, basta. Baru me hangër darke, erdi edhe babi nga puna. Eleni për bënë dy tyratë. Për nesër. Pese se Lenja ka zërë vape. Po. Kumë këta jam përshkoj mula. Edhe ma pa, kur të mbaroj, hajde ti. Saj bërë. Hajde ti më këtë të në banjë. Jeli, jesu, no, jeli, nuk e me me. Guys, ne tani po shkojmë me flegjum sa është ora, shikoj pa ndërë. 10:20. 20 minuta. Tani po shkojmë me flegjume. Edhe nëse do të gjohemi shpejt, në orën 6:30 do mundohemi, sepse ne gjithmonë kështu themi, më pas do të gjohemi në orën 7:30. Edhe do bëjmë krejt shpejt e shpejt, po nëse do të mundohemi të zgjohemi në orën 6:30, se kështu të vazhdojmë vlogun për ju. Edhe on do të përgatit merenden. Sepse Leni, shpjegoj çfarë do bësh nesër ti. E nesër ona nuk do të vinë në shtëpi në orën 1, po do të vinë në shtëpi në orën 2:30, sepse do të bëjë një kurs gjimnastike. Po gjimnastike, se të bëjmë baseball. Baseball. Edhe kështu. Çfarë tjetër? Asgjë. On mbaroj nesër në orën 1, edhe më do të vinë në shtëpi. Edhe do të vazhdoj këtë vlogu me ju deri në për një orë, sepse Leni për një orë s'ka përqenë në shtëpi. Mrapa do të vazhdojmë bashkë. Për të martën nuk besoj kam shumë detyra. No, sepse ne mund t'i bëj nesër në shkollë, tanto kam një orë pushimin nesër në shkollë, kuindi mund t'i bëj nesër në shkollë, se kështu mrapa kam krejt mazditën për ju. Edhe bo. Edhe si që të qivejmë nesër mjestë. Na të në mirë. Në rrën 7:30. No, 6:30. Që e lenja tha 7:30. No, da i do mundohemi në rrën 6:30, sepse mrapa nuk zhojemi.
Edhe asgjo, tu shipi mine se me ngjesh. Preso... A be, kini kuptuar, shpe që tu zgjohemi. Në fele mirë. Mirë me ngjesit e gjithë dhe atere. Po, u kemi munduar të zgjohemi të gjoshim në orën 6:30. Po sa është ora e lëshipet telefoniat aty? Se kja është fik? 7:20. 27 minuta. Po. Nuk jemi munduar, po është ora 7:30. Unë kam laftyren, dhomte, e linjë të zjedhë robatë të. Ka ftoftë, sepse këmë jemi, si me thonë, kështu, ka pak ftoftë, tani. Në fatë jam prafë kështu, unë kam ardhë për është... Qëfar do veshësh? Këtu të më këto me felpën e vetë. Te e kemi marrë në... Në Shqipëri. Në Shqipëri, po. Edhe... E dhe ndu bëjsh pjetë e shpesë, përsa këmë kësë të bëjë vona. Quindi do ngrijem nga krevati prapë. Ne o kemi veshë, kemi përgatitë. Edhe të një do t'i kemi në shkollë. Sa është ora? 7, nuk e di. Nuk e tre panë. Nuk e shqipër e pak nga edhe. Okej. Oshtë ora? 7:26. Ne u kemi munduar, nuk mundem i s'ka qo. Hajde tani ku qanë të shkollës? Këtu mbrenda? Po, këtu mbrenda. Në hari? Ano, nuk oshtë. Oshtë kje këtu. Sa po të thari? Nuk ishte mirë. Qa, jemi gati. Ku më kë shikoni? Mas me hargju shumë. Unë me linin kemi bërë kështu dritat. 1, 2 dhe 3. Tre po që njësë. Unë pëlqen edhe ma shumë, kështu është ma bukur. Qa, qa. Uale. Lini, marimu. Ne, qa e vingu. Ku më kë jemi edhe këtë hervon. Në s'ka gjonë. Po, nuk kuptoj pse bëhemi vonë gjithmonë. Nuk kuptoj. Është atë 29. Ne mundu me shku në orario, por nuk mund, nuk kuptoj akoma sepse që... Komunque, u kemi gjojte, u kemi zgjujte. Në ore 7:14 minuta. Bu, baba. Tani po pres babi ndëmra për do ikë në shkollë. Edhe... On besoj, që jo besoj, do të fillë, do të vazhdo në vlogun kur këthijemi nga shkolla. Edhe nuk di qëfar do bëjme. Bu. Në tanë të mbukur, të të shifemi mra për shkollës. Atere guys, on arrita nga shkolla, është ora 2. Mbarova me hunger dreket, kemi hunger lentike. Eleni është akoma te shkolla, tani do të ketë mbaruar sepse është ora 2 edhe 2 minuta, po mbi 2 me rasti. Kam e vërtet shumë, po shumë nuk është pishbja, vjen vetëm vetë, vjen vetë. Është më vërtet shumë vapë, si mund të shikoni jam me durt shkurtra. Edhe mrapa, kur të vi Eleni nga ora 4:30, nuk e di. Do hiki me hunger akullore. Andiamo a mangiare gelato? Non giochi. Ok, tani dolosi. Ed è asgio, lasciami fare anche giò. Infatti che è una... Ed è dritta una hap, se te la rota, cashon, pushon, vap. Ed è poi vepa la bella. Ehi. Vuoi? No. Bene? Brava, Bea. Io sto ora 3, ed è... Gatti 3. Forse Eleni ha hunger në shkollë, sepse... Sepse kam bo një projekto në shkollën, se gjimnastikë, edhe kam bo një orin ma shumë. Edhe ka hunger aty, qëfar ke hunger? Tria. Ka hunger tip postria. Shikoni qa ka blejt edhe mami po hanë.